Tash është virale, është aktive, është Big Brother. A e përcjellë në njëherë? Ata Big Brotherat e porë në Shqipni kom përcjell. Tash kom që. A ka që si kom VIP, kom folë? Ja. A këta VIP? Këta VIP. Por në dytën. Po tash ma shumë kom qef me kqyrë të Kosovës, se edhe mi përkrah pak edhe ma mirë që të ku jem. E këta në Kosovë i kom përcjell, të fundit, në Shqipni jo. Shqipni jo? Jo. Në Shqipni jo të një Prime, ose diçka në TikTok që në ka Po në hiq, as Prime, as kurgjë. A e kishi po vetën dytë me isi dyshe? Po. A keni pos në ftesë? E këna pos një ftesë për. Një gjithë ftesë? Po, por nuk kanë ra dakord diçka me management, po të ardhmen besoj që kanë më na po njerëz ato. Edhe kom qef unë. Qysh be po thu më një me najt, a? Po, më. Ky bile ka provu, u konë në Hungari, Big Brother. Po, kësi pa kamera. So nejte? O, 2 muj. Mire lidhi. Ja, ky u konë në FSK. Projmë ata, i kishi çdo java që. Kur ju bishin me aty në? Ja, Se, tregona, a është e vërtet? Ja. Jo, më. Ky u konë në ushtri 3 muj, nuk ka pos as telefon, 2 muj, okej. Aha, thash mos ka dalë në zezën, si jo, ne. Jo, ajo është më shumë se Big Brother është ai. Këto bile ki raporte me njerëz, ki kontakte ka pak. Atje di që është në impresioni. Mirë, okej, kisha do është mi u po në Big, vitin e ardhshëm. Nëse bëhet i Kosovës, nuk e di a bëhet. Po do, të Gjestin apo, e keni përcjell Gjestin apo, ju pëlqen si Po. si lojtar? Po. Shumë aktiv. Tash jena pranë finales, a keni qef me marrë fitoren ai? Po, pse? Ai fitoren, që e ka marrë, qa e ka meritu, Në e ka koncert, marrë, a? edhe mos m'ja jep atje çmimin sens është, hiq. Ideja është për çka ka jep. Po s'po di, po kështu unë mendoj që ai çmimin e ka marrë edhe shumë ka nejt bile. Tash kish me hite firma. Kur të. Se s'mi rrijet jashtë. Ja, veç suksese, se shumë energjik edhe ka jep shumë edhe për këtë dhe atje. Okej. Cila kish me qenë arsyeja se papa e punon? Po. Që e kishe nominu Flamurin. Veç kështu. Arsyeja? Po, në shtëpi. Po veç s'po di, ndoshta nëse si shkon aktiv, që të E kështë si nominim djalë. që të jam. Edhe mësu, s'ke mësu. Atë djalë. Jo. Bonga fundit. Bonga e fundit. Jashtë. Të do veç bonga, në zonë zonë. Për Big Brother e kishe njoft. S'ka Çfarë ja. kolegu ki? S'ko gole, po publikës më kishin shumë. To është likta mes veti. Hajde Flamur, tash i jena te pjesa e sfidave të shumë që çfarë sfida po na qëllojnë. Hajde shkojmë? Me sjella? Po, sille, po ta, a e ke sillë një këna? Para se më marrë të. E ke si like për. Po dhe, po ta Ti do sjellin. na shtim bele, ej. Jo. 18. Kështu, është një, ku me ta bo një pyetje, do më thonë, po ti ke me përgjigj në emën të Ilirit, Iliri ka më përgjigj në emrin tënd. Okej, të shohim sa po e njeh në njërin tjetrin si Okej. dosta. Hajde, okej. Ajni? Ajni gati? Me cilin përshkruajna me Hajde. Ilirin? S'është problem. Okej. Tash unë kom, a unë përgjigjën e për këto? Pyetjen ta bëj ty, po përgjigjesh për këto. Si më përgjigjë? Për A, okej, Flamurin. okej. Unë jam ti unë. Sa e ka numrin e komës Flamuri? 52. Fali. E ko 40 e. Veç pak se me false, me original. A të shkojna me original. 41. A është e vërtet? E, yes, është e vërtet. Ka! So? Dy e kam. A që të Pa po dihet sot dyqysh. pas ka po dhurat. Flamur? False në pa tash. Okej. Sa ka numrin? 42. Jo, 42.5. Që s'besoni mujna edhe me. S'besoj datët e kështu. A me A ki po për fundi komën? Opa. Sa e ki? Ja, ma tesha? 42.5. E ure. Veç unë kesh mangat se kë. Që, 42.5. Si a qëllove? Ka, me fakte. E, Kom original. qef me ko transparent, se Jo, jo po. që isha do. Folsi se ka qitë 500, me që original e ka. E, ma, 4.5. E dyta, so pare i kom bank? E, nuk ka pare në Për të gjujmë vllaznia. A të Yes. shka që S'ka se ka pas do obligime, një shtëpi e ka marru, s'ka pare në bank. Po, a i keni muti Jo. me shtru parketin e zë laminatën. Ja, jo, si kom një mu, po që ka nevoj. Apo thu vetë s'ka, a? Po, Le ka jo, shisha, nuk. puna me nxjerr. E qet, Bankomatin. Në 500 ja qëtë, nashta. Okej. Po më vjen mirë që dha këtë informacion. S'tut në mo që më nol kush. Ja, po po. Sa pori ka bon? Po ky minimum, minimum. 100, a? 100 mijë. Jo, jo shumë. Në minimum i ka 5000.